Përshëndetje. Në intervistën e sotme do të jemi me nutricionistën e njohur Arlinda Garuci për të folur për disa nga temat që na prekin më tepër. Do të flasim për ushqimet që duhet të kemi parasysh këtë dimër, për shëndetin, mirëqenien, intolerancën, menopauzën dhe për gjithçka tjetër. Përshëndetje. Përshëndetje. Faleminderit që pranuat intervistë. Faleminderit juve për ftesën. Dua ta nis me diçka që më bëri shumë përshtypje. Në vitin 2014, pas shumë studimesh jashtë vendit, ju ktheheni në Shqipëri. Pra vendosni që të ktheheni këtu dhe le të themi ta nisni jetën tuaj këtu. Përse kjo zgjedhje? Po, mendoj që ka qenë një zgjedhje e gjithë familjes, sepse unë në Milano kam jetuar me timshosh dhe me dy fëmijë të mi dhe mbas një 10 vjeçari ku patjetër ishin dhe studime dhe eksperjenca ime dhe në punë aty. Mendoj që ishim të gatshëm dhe njëherë të rikthenim afër familjarëve tonë me këtë eksperiencë dhe shumë të bukur atje dhe patjetër edhe një kontribut se jo dhe për vendin tim. Patjetër. Me ardhjën e stinës dimrit, gjëja që na shqetëson më tepër është imuniteti. Gripi është vërdall, virozat janë vërdall, kështu që unë dua të pyes çfarë duhet të kemi parasysh, duhet ndryshojmë diçka në regjimin tonë ushqimor? Atëherë, idealja është që ne të konsumojmë fruta dhe perimet e stinës, duke qënë se pikrisht çdo stinë na jep edhe atë mburojen apo në një formë protektore e organizmit tonë, pikrisht edhe nga frutat dhe perimet e stinës që kemi. Dhe në këtë periudhë sigurisht që fillojnë agrumet, duke pasur vitamin C, pra të gjitha produktet po themi që kanë vitamin C, janë në favor të rritjes së imunitetit. Mbretëresha e vjeshtës është shega, e cila ka edhe një masë edhe më të madhe të vitaminës C. Sigurisht pastaj suprat me lëngun e mishit të pulës është fantastik, është në gjithashtu në rritje të imunitetit, por duhet të kemi parasysh diçka që imuniteti nuk është se mund ta rrisim kështu shpejt e shpejt apo në një periudhë thjesht që ne kujdesemi për të, sepse idealja është që ne të kujdesemi për shëndetin tonë në çdo muaj, në çdo stinë dhe në këtë mënyrë sigurisht që gradualisht do kemi një imunitet më të lartë. Gjithashtu, kemi nisur shkollën, kemi nisur punën, pra jemi rikthyer dhe një nga problemet më të shumta të paktën me pjesën e fëmijëve është pjesa e ushqimit që ata duhet konsumojnë. Shoh që po rikthehet koncepti i bukës me vete, pra që fëmijët marrin ushqime të mira të gatuara nga shtëpia, kështu që çfarë mund të vendosim në këtë kutinë e këtij fëmijës që po e çojmë në shkollë? Kur nisemi dhe themi ushqimet të freskëta, nisemi mbi gjitha njerëz të siguria ushqimore. Pastaj patjetër edhe te produktet të cilat janë të konfeksionuara, kanë aditiv, kolorant, substanca kimike që teorikisht nuk na bëjnë mirë ne të rriturve, jo më fëmijëve. Kështu që është gjëja më e mirë që ne arrim t'i krijojmë atë snack boxin me vete dhe në bazë të mëngjesit si e konsumon fëmia, ne zgjedhim çfarë ai të marrë me vete në shkollë. Çto thot? Nëse fëmia ka ngrënë një mëngjes të bollshëm, si fakt ndërmjetëm mund të jetë i mjaftueshëm edhe dy fruta apo një copë kek me një frut, shishja ujit patjetër. Ndërsa nëse fëmia nuk konsumon mëngjesin, thjesht një gotë qumësht apo një gotë kos, atëherë mund patjetër të t'i japim edhe një tost apo një panine, gjithmonë me perime, me djath apo me produkte të tjera të cilat ndihmojnë patjetër jo vetëm në rritjen e tij, por edhe në performancën e duhur që fëmijët patjetër duhet të kenë në shkollë, por gjithmonë jo duke kaluar shumë kalorazhin, sepse pastaj mbi gjitha kemi filluar të kemi edhe pak mbi peshë obezitet edhe tek fëmijët, kështu që duke e ruajtur ato kalorazhin e duhur për ato, ne arrim që të bëjmë vendarjen e duhur, pastaj nga mëngjesi dhe vakti ndërmjetëm. Një tjetër pyetje ka të bëjë me intolerancën. Dëgjojmë të flitet shpesh, sidomos kohët e fundit të shkëlqyer dhe në një trend që shumë njerëz thonë jam intolerant nga X gjë. Kështu që unë dua të di, intoleranca është një mit apo është e vërtetë? Kështu siç po e shesin, duket më shumë mit, në sensin e kësaj që sigurisht testet e intolerancës janë teste shkencore dhe patjetër që kanë vërtetësinë e tyre, por si janë, po themi, të duhura për laktozën apo për glutenin, për celiakin. Kur unë dëgjoj që po bëj testin intolerancës,
sepse do të luftoj mbi peshën apo obezitetin, këtu mund të them me plot gojë që është thjesht një mit, nuk ka asnjë vërtim shkencor, biles në Itali marrin dhe denoncime të ndryshme persona që i bëjnë, pikërisht sepse nuk ka asnjë lidhje me mbi peshën dhe obezitetin. Kështu që për arsye të tjera shëndetësore, patjetër që mund të bëhet në laborator profesionist dhe përgjigjja duhet të jetë saktë. Por nuk përgjigje ndaj mbi peshë. Jo, ndaj përgjigje ndaj mbi peshës, jo. Nuk është. Dua gjithashtu t'ju pyes për menopauzën. Trupi fillon përjeton ndryshimet e tij, shpeshherë marrim edhe peshë, ndoshta jo edhe për fajin ton. Kështu që çfarë regjimi të shëndetshëm ose cili regjim do ishte i duhur në rastin e menopauzës? Çfarë duhet ndryshojmë? Atëherë, kur kemi të bëjmë menopauzën, kemi të bëjmë me probleme hormonale patjetër, kështu që dhe përveç kësaj metabolizmi vet ngadalësohet edhe më shumë. Dhe si fillim një herë që të ne të nxisim metabolizmin, kemi nevojë për ato këshillat bazike që do thot 5 vakte në ditë, 3 kursore dy ndërmjetme bëjnë që ne të kemi metabolizmin gjithmonë në punë. Orarit i gjumit duhet jetë i mirë, të paktën 6 orë 7 orë, sepse edhe ajo rrit kortizolin, ndikon patjetër dhe sërish në ngadalësimin e metabolizmit. Nuk duhet konsumuar shumë çumshti në atë periudhë, në këtë etapë. Dhe sigurisht për të luftuar po themi pak dhe ato efektet anësore që ka menopauza, sugjerohen përveç një regjimi ushqimor të duhur në bazën e dietës mesdatare, edhe ecje, shëtitje apo ndonjë aktivitet fizik. Në rastin e problemeve, le të themi shëndetësore, siç mund të jetë kanceri në zorrën e trashë apo gastriti, çfarë duhet të ndryshojmë në dietën tonë? Çfarë duhet të kenë kujdes këta persona? Atëherë, këtu flasim për dietoterapitë dhe dietoterapitë e pacientëve onkologjik i këshillohet totalisht të shmangin sheqerin si fillim dhe kur flasim për sheqerin nuk flasim vetëm për ëmbëlsirat, por edhe për karbohidratet, e të cilat e mira është që të merren në një dozë të vogël her pas here, jo çdo ditë dhe mundësisht integrale sepse kanë më shumë fibra dhe po themi nuk ndikojnë direkt në atë pikun glicemik dhe në insulin. Gjithashtu duhet të shmangin mishin e kuq dhe derivatet e tij dhe çumshtin, bilmetin, domethënë të gjitha këto produkte duhet që të shmangen në terapinë onkologjike. Dhe duhet privilegjojnë më shumë fruta dhe perimet të stinës, mishin e bardh, peshkun, pulën, proteinat bimore, fasule, thjerrza, qiçra, frutat patjetër, acidet yndyrore omega 3 janë të gjitha në favor duke e zvogëluar po themi atë riskun e radikaleve të lirë dhe zvoglim të inflamimit që normalisht ka në organizëm. Ju përmendët obezitetin dhe ne edhe e kemi trajtuar këtë temë në Dritare TV dhe mjekët na kanë thënë që ka një rritje të niveleve të obezitetit, jo vetëm tek fëmijët, por edhe tek të rriturit. Mos ndoshta ndikon fakti që shpesh hidhemi drejt fast foodeve, le të themi, i shohim si një zgjidhje më të shpesh, si qëndrojnë këto kalori në raport me kaloritë që ne i marrim nga një vakt në shtëpi. Dy faktorët kryesorë të mbi peshës sot, që nuk është vetëm problemi joni, po në gjithë Europën, është kequshqyrja dhe stili i jetesës. Pra, nga momenti që ne punojmë shumë, qëndrojmë ulur, fillojmë një aktivitet fizik vetëm në periudhën e pranverës, thjesht për të bërë gati për plazhë dhe rifillon edhe një herë cikli ku ti mbaron pushimet, merr kilet, i lë aty. Domethënë, jemi në një rreth vicioz, mund të them. Kequshqyrja sigurisht që varet edhe patjetër nga të gjitha këto ushqimet e shpejta, ku justifikimi i vetëm është ky që duke thënë punoj shumë gjatë gjithë ditës, jam ulur, nuk kam kohë për gatim, nuk kam kohë për këtë, nuk kam kohë për atë. Kështu që mjaftohem me një ushqim të bler jashtë, të cilët përveç se nuk janë të freskëta, nuk janë cilësore, sigurisht që kanë edhe bashkimi i gjithë salcave, gjërave bën që ato të jenë një bombë kalorike pastaj dhe janë kalori të zhveshura totalisht në vlera ushqyese, sepse nuk është vetëm thjesht çështje kalorie, 500 kalori për shembull ti mund t'i marrësh me dy brioshë, po ndërkohë 500 kalori mund t'i marrësh me një vakt shumë më të shëndetshëm sesa me thjesht dy brioshë apo me një hamburger, apo me produkte të tjera. Italianët janë njohur për konsumin e karbohidrateve full time. Mm-hmm. Ne pse jemi kaq pa fat atëherë, çfarë po bëjmë gabim? Sepse italianët kanë stilin e jetesës që nuk kanë një palestër stinore, janë shumë të përpik në kombinime nutricionale, karbohidratet rallë herë mund t'i hanë thjesht
si ta them, të thjeshta në një pjatë, dhe më dhe janë gjithmonë të kombinuara mundësisht me proteinat bimore, janë shumë manjak, po themi dhe të dozës, të masës, kështu që nëse është 70 gram makarona, janë 70 gram makarona, nuk janë 270. Ju falenderoj shumë, ishte shumë fancy. Gjithashtu.